Në rrugën Vëllezërit Frashëri në Shkodër po zhvillohet një ndërhyrje infrastrukturore për rikualifikimin urban të bllokut të pallateve i financuar nga Bashkia e Shkodrës. Vlera e investimit kap shifrën e 21 milion lekëve, ndërsa punimet pritet të përfundojnë brenda muajit qershor. Punimet po ecin normalisht. Jena marrë parametër kohës, sepse kjo ka me marru në fund qershorit. Nga ky projekt përfitojnë 3 çifte pallatesh, siç e shihni janë rreth 2700 m2 që po shtrohen, filloi shtrimi me plak. Mandaj janë sinjalistika këto punë përmbyllëse. Me fjalë, është në proces të mbylljes punime. Përpara kësaj ndërhyrje, banorët përballeshin me vështirësi në lëvizje duke kaluar mes baltës dhe ujrave të zeza për të hyrë drejt banesave të tyre. Ky projekt është një tjetër hap konkret drejt përmirësimit të infrastrukturës urbane dhe kushteve të jetesës në zonat e banuara të qytetit, thuhet në njoftimin e shpërndar nga Zyra e Shtypit të Bashkisë së Shkodrës.